klart në bashkëpunim me Institutin e Kosovës për Drejtësi dhe ACDC, do të zhvillojnë aktivitetet të përbashkëta në të gjithë Kosovën për parandalimin dhe luftimin e dhunës në familje dhe dhunës në baza gjinore. Nga data 18 nëntor për një vit rresht, do të organizohen klinika ligjore mobile, ku qytetarët do të kenë mundësinë të informohen dhe këshillohen se si të parandalojnë dhe luftojnë dhunën në familje dhe dhunën në baza gjinore. Thuaj mjaft dhunës në familje dhe dhunës në baza gjinore.